Bitch. Ai, Syta vi të shiki sytë. Unë është, a do ti? Jo, unë jo. Të me ardhë si varë. Vaj ma, të dua. Përshëndes familjen teme, Charlize, tu lo Shëndesim sai. familjet tona, Vi amo tutti, tutti mami, babi, tantissimo. Loresa, Ju Landa, përshëndesim tonë Limi, shqiptar kudo që Noena. jeni. Krejt Inshallah ju përshëndesim. Na falni pak jena ra down, po për shkak Kush down, ti kero? Unë jam rast jam pak smut, kur të bi unë bjen edhe kër. Ai kur bje une, bjen edhe kë. Veç jam ra kur bjen kër. Jo, pëse mirë jena. Amo, ja. Që, para, imagjinojnë, do të thonë, na down, Krejt shtëpia down. Na up, si do që t'jetë shtëpia down. E Up, kon konstante në ata. Down. Konstante quhet K. Gjithmonë. K është konstante. Ka? Qa ka tjetër me kë? Kladian, Këtu ma një fjali. Uuu, bravo. Kali, Klodi, Klodi, Kofa, Kalorsi, Kalorsi, Karikatura, Kuajt, Karikusi, Karagjoz, Karikusi, Krymbi, Kripa, Kri... Esa. Mylli, Kriesa, Kujtesa. Kujtesa, e, kena stunzar kujtesën. Tash në ka, jo, e kena pasur Kru, edhe velën. Kruju. Ku? Aj, zot, o, si Koma. jena. Jo, koma është me C. A në Itali harrova. Qysh koma me C? Koma në Itali me C, Koma. këtu është me K. Uç! Krye bashkiak. Krye bashkiak, okej. Knusi, Krye kuvend. kryetari, Krye komun. krylaken, Krye lagje. u. Krye dzim. Hajde thuje një fjalë, hajde të kena mund, cili po nalet me një fjalë. Qatë, qatë, cila të flek. I riqi, E që fjalë du të më me thonë? i, Ah, i riqi, Ibro. i, what the, qa e gjeta këtë fjalë pa lidhje, okej, e ndrojmë. Me b. Me B. Po. E dita. Bia. Benita, Jo, ti e tha Benita. a thash Benita? Unë, qa pa lidhje që Unë e thash? Bia. Benita. Bicikleta. Bona, Bazar. Bardhi, Po ka dal. hajde. Bo... Bota. Bo, boça, Boçe. Bora. Hajde, hajde, hajde. Bast. Bjeshka. Po jo ka shpejt. Kjo është ideja. Bu... Buka? Ti... Bugatti, Buza. Bluza. Bukur. A, mos më vjell. B, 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 e ka vështirë shqip, bro. B, bro, B, B. Okej, B, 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 B. Baby. Qa, baby, e anglisht. A, po dhe shqipe përdor. Pa, e, ajo, Ani, me njës Barbie. anglisht. Barbie, Po. anglisht. Bukuria. Hajde. Blet. Bredhi. Fët, lene monja, bredhe, e tha pem, të ato, Hajde të të dhe. me X, Me Z. qa të zi? Z. Z është X, na. A, i thoni Z, po, okej, ja, po, okej. Me Z. Zillonja. A? Zillonja. Ziza, Zu. Zuci. Zekri. E, Z, Z, jo Z. po, me Z. Hajde. Zin zilushe, Zeher. qa zehri? Zehri është. Bro, je ti shpik fjalë. No, it's like a hello. He? Yeah. Je ti shpik fjalë. Jo, ti s'po i din. Po, o, no, bëjmë italisht, hajde. Hajde. Hajde anglisht. Angli, anglisht? Po, Okay, let's try. hajde me një shkon. Qa me bë? M, Në, ja po. Mutant. unit, Mute. Motorbike. Mullet. Qa? Mullet. Motociklet. Motorsport. Motorsport. E një fond, Migos. Mango. Si ke i daft, janë që të thënë. Lojna, që si lojna. Hajde as po as jo. Ti nuk- Hajde s'po si jo. Kush pa mërë zarfin? E, mërë mi ta nështë. Jo, pa mërë Se vrej. është? Jo, më karo. Sorry, hajde shtraj. As po as jo. As po si jo. Po. Si je? Mirë. Që ke bo? Hiq. A ke fjetë? Pak. A je n'dashni? Pak. A më ke shok? Normal. A je lon vaskë dje? Besoj. A ke hangër bukë sot? Pak. A ke fshi naj gjo? Sigurisht. A ke da detyrat e kapitenit? I kom da. A ke punu ti? Kom punu. Po, a je lodh? Shumë. A? E, sa, a ke, a, ku i ke familjen? A e ke këtu në Kosovë? Në Belgjikë. Në Belgjikë? Po. Në cilin qytet jetojnë? Bruksel. Po. Në Bruksel jetojnë? Bruksel, Bruksel. Në kryeqytet, do më thonë, po, jetojnë. Kryeqytet, Bruksel. E di në cilën rrugë? Rrugën s'e maj men. E ju, a? Hiç. A nuk e man men? Kurr. Si kurr? Kurr, de? Që do më thonë kurr? Po, a nuk e man men në këtë rast? Kurr, hiç. You like this game? I like this game. I like. You like it? I like it. Yeah, I like yeah, it. yeah. No, I stand. Yeah, I like but- it. Hajde, unë e ty. Hajde. Hej, Klodi. Po, Hej, Klodi. Ha? Ç'kemi? Mirë, po Qysh ke kalu sot? bukur. A je mërzit? Ndoshta, Pse je mërzit? nuk e di. Qysh s'e din? A din ku je tu nejt më së pari? Ë, ndoshta. Ku ndoshta? Ku jeton ti? Në shtëpinë e Big Brother Kosova. Okej, nice. Në Itali jeton, apo? Harroj. Harron? Ki probleme me kujtesën? Ndoshta ka mundësi. Ka mundësi, a? Po. Uqa. Okej. Po vazhdo. A me vazhdu? Hajde. Po s'huma. A s'hume? Jo. Nuk e hume Ja. A tricky games, tha. Po tricky, si të atë tricky. Hajde. Nuk të kash ti keq. A të pëlqen? Po, se për më Po, a? ndjek. Se po. Hajde, a don ti mu? A don ti mu? Po. Po me ma bo burr, lojë. Jo, qa e njëjta gjo. Hajde, pra, a pianisti jam unë? Prap me kështu po jo. Po. Me ume. Ti, hajde nëse. Po me pyetje. Po. Okej. Do më bëha model? Shumë kam qef. Sa? Sa keq? Shumë keq. Shumë keq që du. How bad do you want it? So bad. Sure? Sure. Like, for real? For real, tepër pëlqen. Shumë, shumë, shumë pëlqen më model, tepër. Besoj që një ditë do realizohet. Ja, ke qef edhe me vazhdu me kongë? Normal. A menon që mund të bësh një koncert? Shumë A ke më marrë dhe muzikë edhe me mod? Me të në muzikë edhe mod, koncertet, A ke më ftu mu? Normal. Ti je vetë. E bën urtir? Jo. Ah, no! No, po keq më ki nxonë. O, zot! I love that. A? Se m'dol. Ku, kush? M'dol. S'musi. Priko. I ku pi goje. Pri goje? Po. Për ndryshe Sasa është... Kjo është Sasa njerëz. Sasa zakonisht njihet për gjumin e saj të thellë që e bën. Për klasin e veshjes. Për veshje po godet shumë. Po kur flen du të mu vesh bukur se ndryshe s'të arsyetohet. Okej, tjetra. Filloj unë? A të bojna, hajde bojna pyetje në një tjetër, shumë përgjithësi na njohin publiku ma shumë. Klodi, ti si banori i pest që e fut, i ke mrri edhe nashta 10 banorë tjerë minimumi, cili banor të ka lonë mas shumë të përshtypje Asnjë. pozitive, edhe cili banor të ka lonë përshtypje negative me first impression? Kujt të kujtohen kush ka hi? A, mas atë që kanë hi mas mejet. Po, atë që një mas teje. Nër ata që kanë hi para mejet pozitive tezja, Okej, s'di ku e ki pa, po okej. E di unë, Okej, po që sa po thamë s'di ku e ki pa, bish okej. E, po nuk mund të shfaqësh çdo detaj, e kupton? Okej, unë e po... E tash a më ke marrë për me bë intervistën apo do me fol ti, më ka zo? Si albe, më Po ta lë krejt. A lëna? Ha. Krejt, Ku e ke fyt ka i thënë syt? ndjath. Sa keq? Hajde. Em, jo, fola, e kurse në ata që kanë ardhur mbrapa, përshtypja e parë, do të thonë normal gjykon paraqitjen, gjykon ecjen, gjuhën e trupit. Kështu që Sasa ka qenë shumë elegante dhe e qetë. Okej. Ti? Unë thash elegante e qetë, thash lojtare e fort. Po mos po për mos thuj që jam këtu, mos më lavdo. Po. Elegante edhe e qetë, ka hi. Okej. Te ke hi me një energji pozitive, që është diçka që unë admiroj sepse ndjej veten njëjtë. Edhe ti si më Jo, për të kush e kanë. Mentori ka pas hi. Po, a? Na, ja, bro, në mentori ka pa hi nice. Po, si kështu seriozisht, po dalim jashtë temës, veç seriozisht pa hi me kështu me një energji të mirë. U dukte Mentori në përshëndetje. Mentor, quick, but a pleasure. Ja, më duket mirë. Ajo po të më hi muhabet direkt. Po, vështirë ka pas. Ja. Ku janë ato raste, bro, s'ke që më bon. Okej. Vazhdo, vazhdo në pyetjet. Negative. Negative... Ja, negative asnjë. Kur jeni ri pozitiv nuk mundesh me këqyr negativitetin e tjerëve. Vetëm këqyra kanë pozitivitet sa ti, ose ndryshe dzë. Okej. A mundesh me i përshkru emocionet e tua dje? Qysh ke qenë dje? Se më kom vrejt që nuk je konë mirë dje. Edhe pse i ki pas do reagime të çuditshme? Faktikisht, çka ka ndodhur dje ka qenë shkaku i lojës tënde të pist. Apo? Okej. Loje... A të pëlqen e pist? Loje shumë e shëmtuar. E shëmtuar? Po. Shëmtuar? Shëmtuar. Shëmtuar, okej. Edhe faktikisht më ke vjedh një plan që të kam pas treguar unë para disa ditëve dhe nuk me ka pëlqyer as forma, as paraqitja, as mendimi, as veprimet. Okej. Do me thonë një katastrofë totale. Okej. Po. Unë jam ndje, si do që të jetë, unë jam ndje shumë mirë, sepse mendoj që jam një njeri shumë i ftoftë që i kontrollon.